Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike të Rithemelimit, Flamur Noka dhe kreu i grupit parlamentar të PD, Gazmend Bardhi, nisën këtë të mërkur turin e takimeve në kuadër të protestës së 20 shkurtit. Të bashkuar fillimisht ata u ndalën në qytetin e Shkodrës, ku shpërndan broshura për të ftuar në protest, ndërkohë gjatë një takimi me strukturat në Malsinë e Madhe, Bardhi tha se protesta e 20 shkurtit nuk është vetëm demokratëve, por edhe qytetarëve pa parti. Për familje tuaja, për fëmijë tuaj, për të rinj që po largohen dita ditës nga vendi, do duhet që gjithë bashk të jemi në 20 shkurt në orën 5:30 pas ditës përpara kryeministrisë. Jo thjesht për treguar që ne reagojmë ndaj padrejtësisë, po për të dhënë mesazhin që të bashkuar jemi më të fortë dhe dim të japim përgjigjen e merituar ndaj padrejtësive që na bëhen. Ndërkohë Flamur Noka e quam të mbyllur kapitullin e përçarjes së PD dhe tashmë sipas tij, Demokratët e Bashkuar do të përgatiten për zgjedhjet e ardhshme. Ne jemi sot pasi i kemi dhënë fund ndasisë mes nesh, debateve mes nesh dhe një konflikti mes nesh. S'mund ta mohojmë asnjëri prej nesh se na mori kohë kjo ndasi, na harxhoi shumë energji kjo ndasi. Ajo që bëm ne nuk është asgjë tjetër, vetëm plotësim i kërkesës tuaj dy vjeçare për qenë bashk kundër armikut të demokracisë, kundër armikut Shqipërisë që ka një emër dhe që quhet Edi Rama. Të martën më 20 shkurt në orën 17:30, opozita ka thirrur një protest kundër kryeministit Rama para kryeministrisë.